Alo Mümciz, Mümciz. Mümciz arıyor. Unë vetëm një pyetje do t'i bëj kyre deputetëve të parlamentit tonë. Janë të sinqerë. Pse janë frikë të t'i hapin disa 100%? Kush është arsyeja? Edhe këto po të mbura duhet dalin aty thonë arsyeja që ne e bëjmë këtë punë është kjo. Sepse ne kemi frikë për dalin popull, sepse nga ato që janë aty një 5% fitojnë. Të jetë dhjetë që nuk dalin deputetëve. Kështë ato dhe të remisër bëjmë me lisa, mbryllurë, sepse fillon nga i bardhi, nga ka opozitës, që i drejtojt bashkës dhe aty në parlament dhe i thotë që leje mandatin ti me që jetë dashnor i listave të hapura. Do më thënë a i nuk është dakord për listat të hapura, se vetë bardhi nuk fitohë. Se po ta qojë emri atë në kavaj, nga është e nga kavaja, mu të siguroj që nuk me më tepër se 2.000 vota. Sepse është bërë njëri në veriqë, njëri servil, njëri i gjithë shjeve, gjithë zezëve. Shaj Salion, shaj Flamurin, në gjithë atë të shjeve të bërë si Lapanjosë ma patyre. Ja këtën deputetë që kemi ne. Edhe nga ka o tjetër. A koma do rinë ato deputetë aty përfunësisht, përfunësisht, përfunësisht. Qënë këto mërë, qënë këto, janë mosra. Po unë këtëri shqiptarit një themë kaqë. Nëse doni që ndryshoj Shqipëria, nëse doni pak shpresë për fëmijët, abandononi këto dy partitë më dhe mos votoni më. Votoni po, fakti, Endi Shabanin. Këtë votojnë? Ore, Endi Shabanin, Adriatik Lapin, ore, Dashamir Shehin. Dashamir Shehin që delga ball për ball me Salion, me Edi Ramën, me gjithë, edhe i thotë që nuk jemi dakord. Edhe e thasë sot aty në Kolizut gazetat ju, me tratun shokët e mi. Sepse këto dalin flasën atje, delë Fatmir me dhjo fletë, për nuk bëjkoto. Bëjkoto e opozitën fare. Për një mandat deputeti këto shesin kalamitën, shesin gratë, shesin fmitë, nuk i imagjire këto. Fatkesi, shqiptarë për e them dhe e, votoni këto të rritë, partit e reja, nëse do një të lagoni kriminellat e legendat, hajduot të plerat e këti vendit. Ju falenderoj për... Falenderoj që u bëtë pjesë e shtë për ditës dhe ju.